Edi Rama në samitin e Ballkanit të hapur në orë shpalosi sikur të kishte zbuluar Amerikën, modelin e Japonisë me SBA-t për ta çuar aty ku ka qejf ai, te pajtimi i Serbisë me Kosovën. Rama tha se ja kishte shtënë në mendje ambasadori Chris Hill, se SBA-t hodhën dy bomba atomike në Japoni, por ato vende u bën atëherë la të ngushtë, duke nxjerrë me breshëri më pas shembuj të tjerë si Franca me Gjermaninë apo Izraeli me Emiratet e Bashkuara Arabe. Edhe pse Edi Rama bën si ustaj politikës së jashtme, ato gafa që hodhi pa pushim dje nga Ohri mund t'i rëzonte edhe një student i thjeshtë i historisë apo shkencave politike. E ka shumë mundësi që edhe kryeministri i Shqipërisë e di mirë se ja ka futur kot, por me malignitet kërkon të implantojnë opinionin e gjerë nëpërmjet propagandës, një logjik që t'i shkoj për shtatë Aleksandër Vučićit, miku të tij të ngushtë, ta sjell atë si një dashnor të paqes. Por të gjithë shembujt që Edi Rama hodhi dje nuk kanë asnjë lidhje me Kosovën dhe Serbinë, pasi si SBA-t me Japoninë, Franca me Gjermaninë, apo edhe Izraeli me Emiratet e Bashkuara Arabe, nuk kanë asnjë kontest territorial mes tyre si dhe e njohin në mënyrë të ndërsjellë njëri tjetrin. Shto këtu që të gjitha shtetet për të cilat foli Edi Rama kanë ulsen për katse në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Serbia nuk e njeh Kosovën si shtet, nuk e pranon. Madje bën lobim nëpërmjet aleatëve të saj të ngushtë si Rusia e Kina që të vendosin veton në Këshillin e Sigurimit në OKB, që Kosova të mos bëhet asantare organizatës, por as të regjistrohet në organizmat partnere si Interpol, UNESCO apo edhe të tjera. Serbia lobon egër diplomatikisht që shtetet të cilat e kanë njohur Kosovën të tërheqin vendimin e tyre, duke lënë kështu Prishtinën zyrtare në vështirësi dhe bllokadë diplomatike. Kosova pikërisht prej këtij kontesti ka ngecur në procesin e integrimit evropian dhe nuk e njohin 5 shtete anëtare të BE-s. Pra asnjë nga shembujt që dha Edi Rama nuk ka as pak lidhje me përplasjen Kosovë-Serbi, përplasje që ka prapa mos vullnetin e qartë të Beogradit për të njohur Kosovën, pasi kushtetuta e vendit e konsideron Kosovën si pjesë të territorit serb. Izraeli dhe Palestina nuk e njohin njëri tjetrin dhe janë në konflikt permanent. Izraeli dhe Irani apo Siria e Libani janë në të njëjtën fazë dhe vijojnë në konflikt të vazhdueshëm. Kina dhe Tajvani nuk e njohin njëri tjetrin dhe sërish janë në konflikt, pra motamo si Serbia me Kosovën. Ka shumë gjasa që Edi Rama ta di këtë gjë sepse është elementare. E në këtë rast dhe nëse nuk e di se nuk ka shumë njohuri, ka këshilltar për këtë punë. E dikush mund t'ja ketë thëmë, por ai e bën qëllimisht për të bën Kosovën me shpatulla për muri. Gjoja ajo nuk e do paqen. A nuk kanë negociuar me ndërmjetësinë e EBS, Kosova dhe Serbia për mbi 11 vjet me takime e samite pa fund, por nuk ka pasur asnjë avancim, pikërisht se Beogradi ka kërkuar ta fusë çështjen në teknikalitete, duke i bishnuar thelbit sovranitetit territorial të Republikës së Kosovës. Kjo është çështja bazike, pastaj mund të nisë një paqëtim mes dy vendeve. Edhe pse nuk është proces i lehtë, Beogradi nuk do ta bëjë dhe hiqet sikur është viktim, por si viktim ka rrasur në burg çlirimtarët e Kosovës, ndërkohë që në mes të Beogradit vijojnë e zbulohen varreza masive të shqiptarëve të kositur në vitin 99. Ndaj qeveria e Kosovës duhet i thotë Edi Ramës mjaft me këtë lojë bajate që realisht ka kaluar çdo cak. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.